Vdekja tragjike e zëvendësministrit të diasporës në qeverinë e Kosovës Arjan Daci ndër bashkëvendasit e akademik në Gjadacit në fshatin Tarnos të Bujanucit, por edhe në tërë luginën e Preshevës është pritur me piklim dhe dhëmbje. Përfaqësues institucional, politik, ata të shoqërisë civile, si dhe qytetare bashkëvendës së akademik Dacit, në forma të ndryshme i kanë shprehur ngushëllime familjes Daci për humbjen e djalit të tyre. Kom me borxh mi shpreh ngushëllime, nga se kom pas edhe profesor në shkollën fillore, akademikun e nderuar, andaj si vendas i tij i shpreh ngushëllimet më thella. Sinqerta, nuk kam fjalë që ta shprehi atë dhimbje që përjetoj unë, familja ime i sufri edhe gjithë fshatarët tonë, por një herët edhe tërë lugina e Preshevës se humbëm një gjallë shumë të mirë, perspektivë dhe një shqiptari i cili ka kontribu në aspektin e gjithanshëm. I shprehi ngushëllime familjes Daci dhe gjithë të afërmit të tij, si dhe tërë fshatit Tarnovës, që kemi pas një njeri të ngritur zëvendësministër. Me shumë lindje të madhe e kemi përjetu dekën e Ardianit, mirë po, gjalli i ri humbje e madhe për neve shqiptarët për gjithësi ose, a mo pi taksimit zotit së kemi kushojmë. Familja Daci nga Tarnoci i Bujanocit është ndër familjet intelektuale që ka dhënë shumë, jo vetëm për Tarnocin, por edhe për luginën e Preshevës e Republikën e Kosovës. Në këto momente tragjike, qytetarët e Luginës janë bashkë me familjen Daci për të ndarë dhimbjen për humbjen e djalit të tyre.